e specializuar nga shërbimi informativ apo prokuroria. Në këtë rast ka drejt zoti Ndrov, por bëhet fjalë për përgjim ambiental dhe kjo njësi e kryen dhe për këtë ju them me përgjithësi. Që një nga detyrat kryesore të së njësi është përgjimi, ndjekja, evidentimi, fotografimi dhe përgjimi ambiental duke vendos mjete përgjimi të thjeshta. Ka një fuqizim bandave në përgjithësi, zoti Demire? Kote fundit, po ka një tendencë. Nga vjen? Ka një tendencë e cila, për isë vërtetës, dum të pranojmë apo s'dum të pranojmë, në këto vitet e fundit kanë pasur mbështetje politike. Kanë pasur mbështetje politike? Sepse asnjëherë nuk mund të veprojnë, nuk mund të goditet shteti, nuk mund të intensifikohet goditja e shtetit në rast se nuk ka mbështetjen e politikës, në një formë apo në një tjetër, ose në rast se nuk ka goditjen e dur. Nuk është goditje e shtetit, është sfidë ndaj shtetit. Sfidë ndaj shtetit.